Partia Demokratike ka kallëzuar në Prokurorinë e Tiranës, drejtorin e policisë për qarkun e Tiranës dhe drejtorin e policisë bashkiake. Demokratët akuzojnë dy zyrtarët e lartë të policisë se kanë ushtruar dhunë duke shkelur ligjin ndaj protestuesve për mbrojtjen e parkut të liçenit. Për veprat penale të shpërdorimit detyrës dhe veprën penale të pengimit me dhunë të drejtës dhe lirive për tubime dhe për manifestime. Të dyja këto vepra penale janë konsumuar nga këta dy njerëz dhe të urdhëruarit prej tyre, dje gjatë protestës së Partisë Demokratike tek kodrat e liçenit. Sekretari përgjithshëm Arben Ristani i bëri thirrje prokurorisë të hetojë të rast dhe të vendosë para ligjit përgjegjësit. Ne vazhdojmë të zhvillojmë besimin ton dhe konsideratën ton për atë pjesë që ka ngelur nga shteti ligjor. Besojmë që në ndërgjegjen e njerëzve të ligjit duhet ketë ngelur detyrimi tyre ndaj këtij vendi për të zbatuar ligjin. Pas dorëzimit të kallëzimit penal në Prokurorinë e Tiranës, Arben Ristani mohoi edhe një herë se deputeti demokrat Gens Razimiri ka qenë armatosur në protestën tek parku i liçenit. Është një lojë që zhvillohet për të tërhequr vëmendjen nga gjërat kryesore, nga betejat kryesore që ne kemi me palishmërinë që ka kapur këtë klasë politike në mazhorancë, e cila ju e dini që ka mbushur jo vetëm parlamentin me kriminel, jo vetëm administratën publike me kriminel, por deputetët e tyre vrasin publikisht.